qysh në pajtis kalamushat prej buqave i dojshmi me pacër në hamamgjiku lojshmi, apu? Tani? Qkruje? Qkruje? Pullen me qervesh e hajshme? Qervesh e hajshme? Po, deshat me perojk i lojshme. Shëprend e baliz boli me balizën që përboni këto o dashnur të Venedikut. Haj qikë, që që ati i ginja dy vë, ka pe haja mës në ta shkat burrin. Hamdi ashtë kong të shkruhen, hitin e rodhës të gatuhen. Kong jemi të bua? O di zdia di, po po mdoket edhe one po du me boni kong. Ja, ja, dhe te, ha? Anime, anime për tis. Qa pa kesh, Brandi? Pse pa kesh? Nështë ta qika ko sukses, bide na i kën. Oj, pa tis, kem mund me po sukses, veç nëse ban twerk, ose rëdzuhet në skin ma shumë se tajna dhe rina, veç atë. Aj, të mërë se ti me marë pare, sa marin ato gjuhesh në skin si ke qerat. Au, pare te ashtëzme! Kantohet ati të drevova vreti për një gëmil mirete, ja të kësheknojnë atë edhe zipiti. E, të mëriti, për ku e din të qka është ensët, ambicionjarë. Përveç një milet me fakulteta e pazita që të një virës ishti një mu botë të tonë ambista. E, që farimash. Për të shkrujsh të bajtjes? Alla? E që ta shë për rukë? Ku mërë e volë, a pu vëllë a volë në zetë u kolla. Ky shuk i gjendë dhe se ko virusen. Gjagjë gjek për tu dhe se kam shilën shpajz. Na krejt mirë jemi. Mjeku ka fonë ju. Tanë të robë ka me qëta të zonë. Ku ku gjënojt, ka shku të hoteli Gjogjit u karantinu. Gjagjë gjek flajt e këta tjerë shtu të salone. Jo, vala s'po rru në mamë, se krejt mshirë këto. A, rru jo pëthu, a, bre mamë, du bis panik alergish? Jo, s'ka firë, qka përbëni jo? Qa pa kesh, Brandi? Se pa kesh, nështë ta qika ko sukses, bide na i kën? Ja, pajtis, kur nuk e pasat dit, që dhe boshtërima edhe me lirë flojnë, a, bravo, pajtis! E, mërë, Hamdi, a di qëre ka të silë në arimej, për këtë alians për këm ka që frecej. Te, Rima, te, Rima, e të më rëngo me i dhe në që atë vuj qaqë të mjaftën ty. U, mëri mëri me gjilioze, o, Hamdi, o, i zemër. Shë, i zemër, interesant, Hamdi, soher për të ras në emër, për gabej për të ras zemër, hajde me mu. U, e majtis. O veqë që këtë që të se me ditë që ka bëjë për ty, kërës më kështë harë. Bajte e se di, 20 kila mi gjenjë, prahë, bajte. Qka bre, nuk po t'jep me ongë rras, po t'jep buka, pa i kalëzë bobit në këllu. Kalëzaj me në bobit lërështë, a i bobit e ka dëpsu momin, e ka bo krone. O hap, dhe shuj, mërë, ty t'i dret shuj. O zët, ani kishë po dume, na po dume. Hajë që ma zë vjetë e juve, ju shëtu ushtu që njemi marë të mitë në për gjikota. Gjikota? Jo, gjikota jo për qërë, për dhe me thonë. Po, një ram të lime se kjo zdirë mërë kje me bon dalimin mes gjikota ja qërëje. E, fajtis, kjo zdirë me bon dalimin mes shkullës, njëse me shku në shkullë të një përfëndatu pa dykyra manikyra që zënë. Gjenoj, për ju kam përzio Hamdi institucionet. Qashtë, vend që me shku të na ideal i ri, jo gjimet e babë gjyshat miliardera, o që që janë e hare. Dashnia nuk një mosh, zoj. Pa e pëse s'pë dashiru është nëse abit më lirin që si ka 2 lek para shpirtit, për më lete ata babë gjyshat miliardera Dubojit. O Hamdi, gjyqja, ja këshim postu një fëtë të një lokali që të në Dubaj ku përshkeshin këta miliarderat. Mës këfësha, që që janë e herë? Qësh? Bli? Që ki po mërë t'jati atë? Që ki po me bli? Di, mës matë që në lirin se kur babi më përkrati veç palohësh. Oj, bli, që ki po mërë t'i ki kënë mëlej se na? O, të mës! Të mës për të apërin! Që një, nuk kom e nuk e kush këtë shpi, pasu në këtë këtë kabilin e dëmonave. A i ham të hajtë se gjithë kabilet ashtë spekovish ka një këntor, ta shpishtin me knu edhe rejat, edhe thëmit, o interesan me kon ka tre ham të. Qysh ka tre pajtës? Hajtë që e unë një, që edhe kilo zirë ka dë, e i trejt e kush? A da gjenda? O e mës!
O mre, po ti besë se më keni një mu, a di që gjithë saba, te boba kërjëm ko, sori hisha në mogje, t'ja kresë shakongës. Oj zogo, oj zogo, jelek me vija, aj ke po qërafte mija, e? Kupa ti, s'far, far, far, kongë e furta, pështin, pështin në kongë qëta. Qysh ke edhe një herë, vazhda, vazhda, hajt? I kam po, i kam qenise, lullëm lullë i kam ujdise. Pajtës, unë është tina që të pjesën në kongë. Ka, dhe e zjam dhja bo një bëm me kongën dhe zëgë. Si kë kapital tia, kë me qërë amin kë tru kapa, qysh e ko atë kongën që pa të bo, ati gje, ati gje, dhe me shami të kuqë që to. Ani që shë pat emrin. Treme ko se shok e kam, krejt shok i kam. Po të pëti krejt shok i kre pos, me tinglin treme, me gëtar se limin, me gëtë gjizin, gjetin, mojkin, doktor mojkin, majka velin, të djesa, krejt shok i kre pos kjo, ezbe. Krejt shta që i përmen e një person jo në tupin jarë. Shep, se me të këta emra, o hamde, zare përvoj me cilin emr për lezin. Ej, pajtis, hëshi besoj se dhe dy reshta gryva kongën, një mam pajtis të lutë ma. Hajtë, shuja. Në të visha për ma se ti ma bëjshë macë. Unë të visha për ma se ti ma bëjshë macë. Më të ke vjetja si bunda e vetë mu me në kradanacë. O, një atekës të të zëtë. Që ti mos, ka të bashkëpëjtë? Po, ku të shve që ata bëgë të kalamet se ta shpëtigët ke i bërlip të mës me gjojsh të rukët? Tik-tok, tik-tak, tik-tok, u t'las qeve tik-tok, o tik-tak, tik-tok, tik-tok-tok. U shësht më rëtash? Mëse qëllë, po? Mëse qëllë, se vish në njëri jo normal vjen këtë vakë, lihet që mëse qëllë. Oh, kush këka? Kush është të babë? Kush që me t'i dole me t'ja rrëhë qikën që ishtë dhejone. Tak-tak! Shko ka bre? A di shka, tësht kusht është mësela me himrara, se bolt mami u infektu tash edhe neve, që le derën babe dhe pështyje. Hej, po si pëshët derës atyre? Qysh? Që e katën? Po, që le derën? Po, ama i rabis jam? Kush? Kush? Kësh, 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 gjyshe, gjyshe, ki të gjysha? O babë sovjeti ki, oj, kom di që më shatar jim. Hajde, krypa të më ka hajtë. O, a me në mëra vesh jo, gjyshe ju, baba e rabis, ajt me të loni, ajt në sheshe ke po, qeci, me dë libra në kra, kështë me dë me këmet sheshirin, aj, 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 komunisti. Gjyshe juna, me të ashe se kërë se kom po babësh? Dhe me pati, to si të shë tjithët me të dhe tak, tak, pyt, pyt, tak, në tëtë me të klaserot. E, nima mëre, e të psoz. Qka tha bab? Këtë e bëndësës, diqka përfil tërqesht me demek në imi qëtëtarët vjetër. Që me të dole me të rrugë bëks, tang, pasha familjen ven aty në plumav që cilën, jas, jas, ili, karamorotin me emrojnë, fëjt, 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 gëzër, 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 gëzër. Ka da se po pljohës po t'ha dërjeqi! Foret, foret për liber që ta këm shkru! Djeri ose nuk e nxoj rabinë e ardhë! Hoj, merri! Merri! Edhe ngëm, bëz doljen për shah! Bleje naj shah, naj bëz! Edhe rritë shpija të se për t'bja s'ta loko për t'ha dërjeqi! 50 euro mëre, kokan! Mëre, 5.000 mëre jemi marrë, hej, hej, hej! 5.000 vesha, për që e për një liber që ma ke shru 5.000 erë. Hajtë se tjep kështë e arba i. Hajtë të të sërë, hajtë e hëpë shko shpetonit. Ej, mos ma për një bët derën atë, mos ma, ej, e të përse... Qërë familën? Po fa, 5.000 erë për një liber? Me 5.000 erë me i blidh 10.000 betore. Billi, billi, i qënë kësur din dërë sa fejnë test për qëtë. 5.000 erë Hajde, o bo, ko për 6 kalamët i shpërdojnë zërë, pak virus me posë, o bo, më njërën e qërë. Wow! Ujoj, pajtës, kërë borë më tonë, tonë të bëgë? Ha? E, bo, unë jam anë vistë lëgë. Unë mërë e bona, a, gut? Jo, gut, po diçka si super gut.
Ja, kush për gut? Ja, mës hani për gut? Mës hani për gut, po kap një kani sa han, edhe shkep në bëdaj. Hade, mës rënin gata ngat. Ku për shkoni e dit? Jo dit me naj qëtë se kom punu në me juve. Po, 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 në në ju në në palavaj. As në zbatë këtë të nejtë të... Po, të? Nuk ti, po, që, qa? Qka? Se të më e shka? Qysh më e shka? Po, shta me në najnin men. Ja, dëni që tash, si vjetë e kryni shkëllën e mesme, edhe keni me hinë fakultet me studioa, a keni me nuna i sana, kua? Ja, ja! Hësh, këllëvona, be! O që ty be aska upi si kështë alon me kalu, e dhe vetu zatë një herë! Të më fajsh, e bo! Kena me kry shkëllën, a? Ja! Qërëve që gëzën që kam me kry shkëllën, hajti be shkëlla gëzën që si komo ju batë. Pa jo, be që kam me kry shkëllën, pa mërë që kam me maturës! Po vajtë për atë të zërë! Po me të pacu, ka dalë është bakatë? Po a keni menu, ku pëtë në me hime së të t'ju unë, a kemi menu... Po, kemi menduar, kemi menduar të bashkanesht? Jemi... Bimi... Po, kemi... Po, kemi menduar bësh, po nuk pëdim, a... Po, kemi mendu. A na paranojnë, as na paranojnë, ato tani nuk pëdim na. Ku më rëve pranë, qysh me mësmi pranu juve? Ku është të pranë? Për pasha familjen, ja me lëth, ja me bëhë, sa dhej. Visë gjerni ku pëtë një më rrasë me studiu. Ba bësh, unë e kam menduar të shkoj për artist, më bo aktur kështë. Qa po këshyve, bësh? Hajt, se që i punë më zdanin, hajt se i në ikon organizatur. Ose kamerman për në dikon, gjirej dorës ma... Hi, asistemi t'i këtë ke fungët? Ja, hi të otër, qa? Që i bumë, stani në po? U, këra, e ku qedës me do t'i këpës, se s'ki me hi atë! U, qi që janë e këtë, u? More, me lujt filma dhe seriore, o i fshataresk. Pës të në abdi jam e që ti me kjef, këtë në kjef? Aj, tipe, për kë so kajgatore, so artiste, më ndi, aj, sështë atë veç, aj, që plëf që aty me hi, mu po hërë. Kjo, aty atë të me dit, pak se kjeshtin tonë me ty. Dije që i marrë fëmin e shkej për qëtujnë, a më mërë vesh? Baj ti e s'lemë në anëse nuk mërë vesh një ka orti. E, o, pëse ma i një papësh? Ti, a njëherë, a the nërë këtim, ta është nërë. Këtë është me zgjith, apo dë nërë këtim, ha, apo dë nërë të ati. Dhe prindë sa kisa me një venë, tang, ha, që e dojnë, që njëherë. O, papësh, artë për dhëmë se artë dhe aktrimi është artë, që? O, di. Lej bre, për ku marim vesh këta ka arti. Hajt që e të vetë e babin, kur më kom për herë të fundit në teater. Hajt bre, bre. Vetëm da, për një që pëthë, dhe të... A, babësh, ku një kom të kështë prej fundit? Bëm, tash, bëm, më kom në sëthmi, do patëm që si më kom partizani shëkë tita. Tita, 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 zera, lajnë, me të si bërë, dhe se në koni fakongë, me një karpesh që të nërë, nëjshë në nashtë të nëshën atje, mi këshyrë që aty me dë kukla, me dë zdi që halo, për pejka jo me qasi. Edhe, që ta shvënë që më konë parë njove. Se bërë edhe mua, Bob, me kjesh me ta? O, jo, kam qenë. Së më sëmë interesën këja konë të personalik janë, kam qenë. O, jo, bre, pajtis, po, që ta... Kuku! Oj, blik, lebre, më së mërë me dojtë, se kësë dina së nuk mërë vesh me vërë për artje, me tonë këtë vërë, sa ma ka sekla, ka vashen, ka shem shiri, ka naj për natërë, bëjtë si vëra që ne, një me përbush, kur the e konë këvët fundin të otër të? Para një ova, të ka të zëra së tash? Po jo, bre, babë, se para një ova i kanë mshilë krit, i kanë ndërprej shfaqet, se që është koronavirusi, a njëve nga gjete, baba. Dhe që gjitha që po shatë qatë që ato i një kona? A nësë që pas la po, pashva jo, la pajtis. Më smene që këta i në kona të i komarë, në nëjse ty s'komarë. Jo, në bre, s'kesh për atë, përshka, jo, mre, s'kesh. S'pas asë mbledhe komemorativ, asë kërqyve që këva kështë, se përshëshin kështë me, adën me koeficient gjortë, me rafshu atë e dhej, e shkëva kash, adën me rëdzu që atë farë, të otë Në ndër një kalon bak probleme pasha paminen. Jëmë thë në kopeja, jë, komuna, jë, fleta përse duks janë e këne, po kësë me të rëzën bobi, atë marën dërtejsat noja, ta një shkëni që aty pjani kënos një dhej. Po, lene me e këtë pashe, ka zënë në kupë të një me studiu, hej! Ha, pajtis, që apë më këshyrë? O, loj, veç për të këshyrë, seri, që ka të dëmë studiu me të kër vetje për studim. Falemderit pajtës që më qitë në brozë. Një me ti që kirush i bobit, që ka përdo me studiu. Ju. Ona, admin va... Jeeeeee! Qërë që ta? Admini voqës dhem në Facebook a në Instagram përbush. Këtë lejnë që këmë t'ishtë. Administrator të top. Nani, anë që i gëmë. Ja. Habe!
Në administrate, sigur, si a përdit atë. O shafa me ke gënta shky. Gënta shky. Të të sen. Okej, okay, pra, bab, banka dhe financa. Anë, me financa për. Bere babit pare financa, mërshe. O, bo, baba, në shkome të mlu me pare. Hej, ngëm. Gjushka. Ngëm. Po shkojo ne, me marrë dhe me ble dhe mjellë. Këtë mjellën e këshim ble? E, po shkoj, s'këshim bjom, sen aty në për marketa, këshim qëfirë, hej. E, po shkojo ne, ku me marrë dhe mjellë, pak, në sëni, ushtreni për përëdhe në pranus, ku të këthejh në one, ta një ushtrejnë bashkë. Mas porë dhe të një me dita Ameritëni, ta një atje në veqë, la, da, da, hej, ta. Shemë, zavën së minisit dhe mi ushu, hajti me zdrat me ledzua me shu për vete. Qa thajte? Faj, shopo, besë për i me shtatë zonë, jem së për djatë qa për fulli. Për qa shtë të thejnë e bobë dhe edhe thëmija i gomë që ati që ja merë nëte. O, të më faj, shopo. Qa ka bëhet bëshë të kërë, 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 kërë. Aha, telefonin! Hajni më të njështë zhullë! A po të bërajnë të një kërë kërë kërë, mos të vina e zanë për fundi! Oh, rebje kamere kërka! Kje pas ka flejtu, mas ka uqit, si molcat e shabash në gojdet molcat, edhe për pike si molcat, këti o qka në ere! Po kjo e jo është i të flenë ku dëmë pa komplekse si anin heshbire! Ak, që da bapë shpë kërralë, se jemi në kërë... Limoni 3 euro në gush. Një me përbush. Kjo për jashtë të ormën, më sa ka punë e harviru që rajtë sen, heke përbush për shtujt. Ba, heke! Ola, bashkë mire, kise zdi që orë, veç me në angushtu këtë. Në kështë të virusi, që me t'jabë një s'kem vën vaksin. Shuni, bre! Që? Shuni! Shuni se përna një tani dhët me që u tërë që jenë datje me izolu. Ha, krejt ju Niva. Po, s'ka problem gjatë sa unë di edhe me izolu. Tjetër shka, tjetër shka, kam thënë. Tjetër shka, di edhe me shtru laminat edhe fasad, se kom kry për zanat në Gjermani. Shqip, në shqilka. Qiko, qiko, ti, zgjellë shka pëtën me studiu me të registru në fakultet. Mësëni, unë e qëtash këthejena. Alla, qaj dhe shkjellë, pa. Hajt, qashtë, pa. Ku, qa me ushtru bre tash? Ta është karantinume dhe ushtërimet bon bajaq. Qa më rëvën e ju kalzaj? Ha. Kërë, palita, në shke vishpë në pasër. Ale që ka të shkëm, që ka tje? Marë veshëm dhe të parë. A, ja hongësha shkëllën. Najnë, më rësaj është me beton. Majnë, gëtë qasë po hajshën këtu të Kosova. Hamde, o hamde bëllë fulle. Ka për që të këzirë që ja rëbë këpit. U, që që e mocave të këka. Hëtë, të abisht është dësë gjëhë jaqën.
Po thua, e a është më në legaj. Po ku me këshyrë? Që një tu, po një tu, për ti që një tu, po që është ka amen ato që me lyp. Qështë desken dhe të regruja? Hajte, që me lypi. Hajte, vish përshkruje me lypi. Hajte. Se në bajtis më bëngon të fuj për pun të mi jam me më organizu për dhe më banu mësa tje, ty më bëngon të kërë të së gjukë, së gjukë. Qka së gjukë, bajtis? Së gjukë? Bajtis? Së gjukë i boha? Ani, bajtis, të lupë të abona dhe pasër, e vojnë së gjukë dhe qëtë për mi e që kam qehë, vënëm të kënosh. Hajt! Hej, më kujtu! She, ju kujtu, pas ka kujtis, që shaja kja metit. Më kujtu shka me studiu. As menja mos shkon bile, se ideja jem ke me studiu për banka. Jo, mëre bankat, ani që shpiska rrëvesh që në zonësat të Kosova, jo. Po, jam ka du me studiu për... Angiologjin. Angiologjin studiu. O, nal, bre, o, që shë thoj. Naj, se sa one di, yes. Bafosh? Ha. O, ka bjën shi jashta? Që të kanë lohë më në flokë? Dhoni, si në të shmo! Pajtes, më s'kesh të Kris Lejla. A, u bo, bo! A ta ndi, a ke e bogati? Puma për, që jem bogati, për përvim pranus në aktrim, për da shke një më në lëgë, një poezi, një kong, një barcelit me kalëzu. Krejt e këtë shumë i kam këtu, dhe sa shëtë t'i dojsh më më ushtru, babesh. Edhe one, bab, më thanë që me studiu për banka, do të me dit me numru edhe me shumësu, qa? Aj, këpër nëllë, o kam fa, këtë shpeteje, qdo gjisa otit të t'min zirë dhefër. Një me, që shme se romës dhefët, rebek, se te i ki duk di qështë mdoja se ere balon, me rëll t'i pak dhefët, ha? Ja... Ja, gjash më së më këshër mu. Unë e kom e njës me studiu për më bom mis Deutschland. Kusë më ne, tja? Deutschland, tjel. Të një me e gja? Ja. Në mërë së problem? Që unë ishtë ashtë atyri, flau dhe shëfiri, fëllim e të ataj. Kam dhe që shkë për në gotë ti. Allah, herë shifër, ka ne me dajnë e fraun në të vasë që shprehen? Gjani, vi të varos që zani, jo të lavdroj, e keqa që bën gjdo njëri mbetit, nërsa e mira shkon shpesh në varë në koqa, ashtu i qovë, dhe oban, që në që të hajem ka thëm që një dinë sërë? Për në majtë që të shme thonë që një që nere, se edhe në do të me mësu me ti qka e të thonë ti. Qa më për të të thonë? Përshë, që është e se të ushë të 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 Qa tje, qa pje këtë i njekhtë, qa jetë të bu? Me fëllë e dolja! Eq, laman, qa është aja? Fëllë, dolja, em shtirë, fëllë. Fëllë shlirë, zguzën me thonë zemë ata kur të natin përë. O meq, o qëtëtor, o roman. Qështë, edhe romanit pi falqea. Doja, doja, përshë. Po dhe një meshëm me kë, e kom bli romanin 50 euro, bab. Që roman. Roman, dhe o bab. A ta, së të nërë që jënë konë në kolja? Ne, edhe aty në fëllizorja. Kajte, më si ndohi. Në që kam që kolli dhe në para luftë, kështë është si me kuajnë në konë si piti. Të pëndjaftë, po? Që është të dolja, fëllë, me mikrofon. Fëllë, mish. Roman. Qytetar. Do gjoni tja të regoj punën. Vi, ta. Një opel vekta i kusë, po kojnë një janë kërë. Ej, që shtë? Bravo, Bob! Bravo të këfta, Bob! Na përshirë një so për keshë, so për kome! Hajte një ata së të thena në këta thëmbre! Kum jo afru ata, ata të Hollywoodit asë me aeroplan si ka në rëmi Kosovë. Hajde do ljem që ako tjetër, hajde! Bob, është në është vjesh, haja zëm shkrilit. Kjo në vend të përshëndetis. Po, që tjo, që do me? Hajde, kushtë ta ka pregatit të to? Jam
A, po këto, këto, ai regjisori, mi ka gjithë këtë, ai koqa. Mi që, mi li pishtat atë. Hajde. Ato si ta kom shkru na pëzin tëme. Pëzin tëma? Ate. Ane. A me një që përbësh? O, dhe mërë mërë shpese pasha fabene në qishë përba nësh, një me nuk pranej. Sa ti ke më panu përbësha? Për nërmal në dole jam, ti ma sporit të une kur hin, une kur të thëm për, ata atje e shmojnë pihen. Hajde. E si rrugës. E si rrugës si të lëndyshojnë. Për kërpeshin e mbaje balukën. Ndojgjë zemën me dalë të shajkë. Kur për të shohë, si e mën të furkën. Rehenet e flisë. Rehenet e flisë, shumë të hola i qëtë. Me dojgjë me faqët si mëlla. Si të lymë të përzhitë bolicës. Zemën ma dojgjë. Ajdi. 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 Bravo të këpë! Ndi, pajtis. Shë ka shku që të vjesh? Pajtis, opa! Opo, në me kapacitit e më të këmë që... Uaj, në unë qëfar vjeshe! Ama, ama, tja? Oj! Falim të jetë pajtis shumë, a? Qëre bre bolja, qëfar poezi shu pëlqenjë. Qëre, me bolja atë, s'ka pajtë. Masterpiece, bakti e vojsi. O, babush, babush, edhe kongën më në këna e bota është, hajtë e vështë rujna. Hajtë se balla, kongën mësë e përmenëm që jafë sënë që atë edhe hajtë. Në këmë sënë përmenë që së putim të mëngën. Qështë më rebesh, jua si kongë, e? Qështë si kongë me dole me i atë në arë tema, me dybër, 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 jo dole, duhet kongë, si kongë, a të shfar njerëzjen atë, ha, ha. Qështë kongë, që për shemëll, qëtë kongë së? Animaj dashnije, pash të si të zije, pa të shkon rinja, n'kaloj beqaria, i kish pas një dit lazni, shumë familje. Tra tri, tërën, tëm, tëm. Qik, po që tonë, thamë në bashkë dupi. O, po, e që shme gjithë to, po shë kënëm? Një tuk bekhi atë, zëbëri dianë o avdiante. Kush? Zëbër avdijë! Hajde, me dashni, je! Por të si, të si, je! O, ku shobre se marrën në beqëra? O, shte në mërana, bre, o, shte jo, shte në mërana. Po, shfarë në mërështi mërë, po të një nërmanë! Qënë, fajtis, tërme që shdim ti. Ashtu që a bënë kjevë si me bëti të të që i bënë nëzë, në apetim? Ju, apetaj nërmaj, ju së tashmë shtatë zone, që dhe të boba perë dhe të rruvën. Dhe të rrëmë rë këka? Dhe të rrëmë me një dërë, me policin. Pse më rë kanë thukë kanë... Jek bëti, pse... A te... A... Pajtes, pse më rë kanë orë doktorë me policin të bashkë? Di shetë po zakonë për ndodhë rëth nesh. Jo, jo. E mira që bënë qdo lirin betit. Ja, kom bimë. Dhe sa keqë është shpesh, shko në barë. O, pa, pa. Me kockët! Ma! Co ma i nga bësh? Qa ki qa pa fillet e tja, alo? Në kam e për më në ljogë, pa më falë. Pse më në kanë orë të të dëtë bashkë, se? Ha? Ja, me lonë kanarinën, edhe musë më lonë për izolimit, me dollë, edhe me orë të ënë, të dëtë bashkë, nuk është të jartë me era e mirë që sojë pune. Qa? Pajtis? A e bona? Qysh më nasë e nësëm ka një plus përët nuk e më rrullë pajtis. Bana si që folë kam qefën asit që i bërë notën. Ja, bash heq heq kur gjo nuk për fërsh të erote, a? O në pova nga veç s'po di që me ta të regu gjermanesht. Psa dhe në gjermanesht, a? Po mëre. Halo, vi gëtst? Vi fil fër ajnat? E kom su gote, a shë? Mas të din që jem këtu, mas të morën vërsh që jem, që jem këtu, mas i ka... O, që le të jemë në bilbil? Po, valla pap, se pësi bilbil këne, ja, e morën vërsh që jem këtu. Me ka një atë? Policin! E qa për dëni? A me bisedu e diska? A një dhe bisedu e një mes viti, jo, ako kënjë të, që a i një artë e na këtu.
Allah. Lajem. Ama mi lazi imin telefon. Mi lazi. Mi lazi ama. Ama cita. Ama mi lazi imin telefon. Telefon. Gam. Tu mi lazi. Çö telefon. Gam. Mi lazi. Tu mi lazi imin. Tam izime tu imez. Efen memiyle. Şanın in telefon. Gam. Semre kanor doktor. Mekket palisin te ona. Adın aysan. Ya ya. Kure kini pomre kini përcjell doktorin të dolpi ambasoda? Aj. Pse s'pjaqen në derën? Po pse s'pjaqen në derën? Qeni, s'in habit, mi. Hajde në mërë qapër në të dira. Hajde mërë unë nëni, unë nëni. Pash dhe një. Rënë një atë të dira, e do të vene morë shpeta në ota. Ali Gjek? A po të në vesti virus e? Se më tut. Se më tut. Pasha fa me në najve së virusim ka i vish në kompjetër s'ka po s'ka më bënë, e pa ty besu që kumë shqenë, e pa të fështetë, e jë? Na jë, ola më thut jave që që përri më shqenë karantinë, o ka po bajat të shumë, o, se ma i një vatush? Bre, bërë se thash ty për të këtërë të thash. I, ma Gjek, më shma më shumë, se unë e shfolla kur gjë. O, a po tu të shpët vetë, o, ma në t'il bordi, për thë ku më mrapsht. Që është më tu që ja dorën që është ka qitë, që është më tu qitë? O, për virus për thotë. A, jo, më qëfar tu të një për virusi, ku tu të mburrat. Grovi, Gjek, grovi, ju ka i, tu të mbolë që ju ka i. Pa, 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 me lëngrot, a i ke po ka të shkëshëm tu të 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 Mërë, hej! Qa është të rëtë bërës atje? Një qërë e këna më shirë se të që më bëjan gjithë koronavirusi. Mos të shko, menë e qështë vëllat gjinë të do nëjse. Qërë, jo, mërë, ku i kini ju antorët e të njërë të shpisë ka jenë edhe? Po... Në robë, ti bëjë më shirë në hotel të babës Gjekë. Pa, zëmë. Arqinë da në shpajzë. Në shpajz të tëllë, se një këjshin se kesh ro viruset, anaj boba e kam shenë, për qenë se një ka dhomë, bre pak ma hartë... Bal, Gjek, ha. Gjek, qërë, qitë letër, po? Qitë letër ma kanë jepë prej ambasadës adin, me ta pru, po? Edhe kështu ma dhanë adin që njeri besusëm që jam, një kolablak që janë këtu, edhe thanë një aqu Gjekut, edhe ma që jam edhe antari Qijas adin. Qysh, kush ma antari Qijas? Ti, ha? Unë bëta të jetë... Kapelin, bravo! Ja, ma qëfar të hajgore ke pomenoj. Civil International Adoktorization! Ha, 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 ma që shëm budalla ta, po që... Mirëshëm, nama këtu. Ka të zëmë te maspore që ke orda, bërë me ditë. Unë, ledzohet e njëherë letërën, se unë e veshë s'pëdu me talonë që t'jollë me i këpishtu e. Ledzohet e letërën. Së në s'këm bëhone, unë tonë këmë të nëjë në shpe më kam bëhë një grumbëll deshtë të nëjështë të shë, ja këmë ishë me në gjejë atë rizin, një kilë rez, i kesh 1244 kukra, a pas ullë i kesh më pak 273 dikon. Një kilë. Pëll bre, tash pëll mo bre, pëll mo! Më thani Allah e letë, më thani, që? Qa për thëtë bre, se si pas në syza, doktor? Êshtë anglisht. Anglisht është Gjek, edhe është në kod. Adin do të me lexu kështu me pasyre që... Qysh me pasyre, mre? Sikur me lexu me pasyre? Qështu, adin se... Shpëtën ti me këshu që të shë? Jo, me... Unë vish pja futë, andi me tahmin që ashtu hajtë nështa me pasyre, po... Shuj, bre, vish pak që është e gotë, vish të lexoj, pre? Ani, lexoti, ka zëm që apë të thujnë, tani masa ne për mu, qëta, ti për lec, a, bon me di të doj, e ti pëse ke onë me doktorin? A, jo me doktorin të dira e za tjeta, bëj zhëtina. Jo, se t'kallë zemi për çka e morë. Se që këpisi,
kap Cimoni, djali yt. Ka shku i ka ble krejt moskat, ka shku i ka ble krejt dorzat, edhe i ka ble ato krejt që jën kështu që është për durz, në barnature. Edhe ato krejt i ka ble. Milin, krejt e ka ble, peshet, ka tre fesh, pa pik morëve. As tre morë nuk ko hiq. Am dhe? O, mam. Do ljem. Lepa lajle po këtë në kjo kështë me sene me bo parë zirëtin për e. O Gjek! Hajde! O Gjek! Abre? Hajde mo e po hajde, pa shkam propozun që veri tre për kryeministr prej ambasadës të bove. Qa bo? Vesh me nënshkruj nere që të Gjek, po da shkam me nënshkruj që të. Me mani mëre djefet! Mëre? Për kryeministr, a? Hajde mëre për hajde! Hajde për hajde! Valo, e veç pas ke mu bo, qa pas ke mu bo se... Se dhende? E dhe të djallo, hej! Dhe që u shkohenë ma tjem pizz gawerë, mës të preki mërë kontrabandus, që? Kiko i bejnë shka pa fleta, pa një? Si? Po, se unë e da shkem djoli gjeksit, e s'po më ne kështu si për zit. A po këta se nakin a zakan mi shpullot për lit, ku t'na borën për valor të nvaj. Ha, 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 Qire me t'kuqen, po thujnë ata t'ambasodos, po thujnë me shku në ikon mund shef, adin në mal dikon atje ljarë që më shme të rëziku jeta e deri t'virin ata. Mëllë gjeku, shpejt, më shmo vënu hiq, po thujnë. Ngo Niko, me pendja, rëkëpendja, qka keni, mëllë shpejt për një goti se përshkojmë në katën. Këtë në! Edhe, e ta hunë dreqi, që e ta hunë? Arqim, po në goti! O, për në gotë se përshkim katën! O, në natyrë, o, i gruja jam. Qashtë, hajde! Mëllë, mëllë, mashpej! Mashpej, mashpej! Që, hajde, urna. Që kjo është? Që kjo është, do me thonë, një pjesë, një dhomë, shpajgji, banjo, atje jam në dhomat, që urna dhe knena. Dhoma ndaj është, do me thonë është kuzhina atje, A që balkoni, o borri, edhe ndaj është të borë. Urna, ullo t'ludna, urna, urna. Ha, ashtu, ashtu. Ha, ndi jo rahat. Ja këtu i ke të gjitha të dokumentacionet e plequara dhe të nënshkruara dhe gjithë shka do të është evidente. Apo këptën, të vishë mi bon gati paret, qysho më rënvesh, do me thonë 200.000 euro, une po shkaj që ko mu bu gati, edhe për gjysho ure, une vina. Qarve se ku mdojke që ke shpije një afsho? Po, në gjofshme se këtu i kanë gjiru do reklama e do adin do... Qashtu, bomi ti paret gati që une Kosovës, pa pa! Ta është vitë!